Së Liberisha nuk i heqë as një pikë qëndrimit se sulmi fizik ndajtimi që është djetor ishte një atentat për të shuar opozitën e vërtet. Akti ti, me datën 6 djetor, ishte për pjekja e dverbrit mund t'i ipte një goditje fatale opozitës vërtet shqiptare. Kjo situat ka zgjidhet vetëm me revolucion. Duke ju referuar votimeve për kandidatët për kryebashkiak në PD-n e drejtuar prej tij, Berisha hesh një paralele me Seliz Blu dhe Partisë Socialiste, në të cilën sipas ish kryeministrit Rama vendos me bandat e krimen. Partia Demokratike ngjason me një ishu, drita e votës, përcakton dhe ndriçon, jashtësaj është terri i shpellës në partinë e drogës, krimit dhe mafjes me në krye Edi Rama. Aty nuk votohet, aty diktojnë bandat dhe krimi, në këtë formë është një fatkeqësi e madhe kombëtare. Disa vite më parë, Edi Rama vendosi nenin si pas të cilit për kryetari nuk votohet. Një ligjë do pregatitet sa më shpejt, i cili të detyrojë çdo parti politike që të respektojë normat bazë të demokracisë në jetën e saj. Në mbledhjen e kryesisë, Berisha tha se edhe kandidatët për këshillat bashkiak, që gjithashtu do të votohen më 14 maj, opozita duhet i zgjedhë përmes primareve.